Në këtë ditë flamuri nuk më ka ardhë peshqesh më i bukur prej Kosove. Më ka ardhë ky djalë. Më ka ardhë ky djalë e na ka gëzu të gjithëve, sepse ky djalë e ka emrin Indrit, por është si drita për krejt ne, e është si drita për krejt Kosovën. Hashim Thaçi, nuk e kam ditë që paske gjithë këtë djalë, e tash e kuptoj pse je kaq i qetë atje, pse je kaq i motivum. Jena tu të prit, jena tu të prit me pa i Kosovë më të fort, se Kosova më e fort, a Shqipnia më e fort, është i gjithë kombi jonë më i fort. E këtë dritë dilli që i kalon për me përfaqësu, është si drita e ke gjithë ner e gjithë forcë, e t'rujt i madhi Zot e mirë se të vish. Faleminderit, respekt. Faleminderit. Gëzuar për shumë vjet flamurin.